shumë rëndësi se kurrë. Dhe buzëqeshja është karta jote e parë e prezantimit. Është ajo që njerëzit shohin të parën dhe mbajnë mend gjithmonë. Te Dental Care One nuk rregullojmë thjesht dhëmbë. Ne krijojmë buzëqeshje që të japin vetëbesim dhe të hapin dyer, sepse kur buzëqesh me vetëbesim, bota të buzëqesh edhe ty. Na ndiqni në Instagram dhe Facebook Dental Care One ose na telefononi tani në 067 50 22 333. Dental Care One, aty ku çdo buzëqeshje ka historinë e vet. Ardita hë moj, ku po shkon me kaq nxitim? Oh, jam më e lumtur se kurrë. Sapo mora përgjigjet e analizave dhe jam shëruar plotësisht nga tumori. Ua, sa mirë! Kush e di se sa ke shpenzuar se këto trajtime kushtojnë një pasuri. Po, por unë nuk pagova asgjë. Kam bërë sigurimin shëndetësor tek Sigal dhe ata më paguajtën çdo faturë të spitalit. Seriozisht? Pse Sigal bën edhe këto lloj? Ku ishe zhdukur dje? Të kërkova gjithë ditën. Te Casa Italia, koleksioni i ri është thjesht wow! Pra, ndërkohë që unë mendoja për universitet, ti shikoje rroba të reja? Saktë! Para librave, filloj me rrobat. Koleksioni i ri në Casa Italia nuk pret. E po mirë, herën tjetër më merr me vete, që të mos humbasim asgjë. Deal, por gjithmonë unë nis me Casa Italia. Koleksioni i ri dhe vjeshta takohen për t'ju dhuruar stil dhe ngjyra. Casa Italia, destinacioni juaj ideal për t'u ndjerë unik çdo ditë. Tani është koha. Fokusohu, krijo, relaksohu, bashkëpuno. Në Lobby Home përfito deri në 40% ulje në të gjitha mobiljet e zyrës dhe krijo një ambient pune frymëzues. Për projektet e brandit italian Las Mobili, 25% ulje në çdo projekt dhe çdo detaj e zgjedh vetë. Deri më 30 shtator, Lobby Home, from the first style to your dream space. Dëgjo, më duhet urgjentisht një pompë për ujitje edhe një korse bari. Po ku t'i gjej edhe me cilësi? Kërko Inda. Aty gjen gjithçka, nga vegla pune, makineri bujqësie, pajisje për blegtori, kopshtari e deri te ndërtimi. Të gjitha në një brand? Po, dhe me shpërndarje në të gjithë Shqipërinë, tek të gjithë distributorët zyrtarë të Inda. Inda, cilësi dhe zgjidhje profesionale për çdo sektor pune. Inda, ne jemi kudo. Me One Production Marketing ofrojmë menaxhim rrjetesh sociale, fushata të targetuara në Google, Facebook, krijim logoje, faqe web dhe shërbim muzikor online. Zgjidh partnerin që jep zë dhe formë biznesit tënd. One Production Marketing. Kontakt info@oneproductionmarketing.com dhe në numrin e telefonit 069 811 11. Ka ndjesi që të surprizojnë gjithmonë dhe është e mrekullueshme t'i rigjesh të gjitha në diçka unike dhe speciale, siç është shija e kafes Segafredo. Segafredo Zanetti. Un'esperienza ricca di esperienza. Back in time every day and night. Your memories song. Radio 1. Good vibes only. Në ditët e sotme pamja ka më shumë rëndësi se kurrë dhe buzëqeshja është karta jote e parë e prezantimit. Është ajo që njerëzit shohin të parën dhe mbajnë mend gjithmonë. Te Dental Care One nuk rregullojmë thjesht dhëmbë. Ne krijojmë buzëqeshje që të japin vetëbesim dhe të hapin dyer, sepse kur buzëqesh me vetëbesim, bota të buzëqesh edhe ty. Na ndiqni në Instagram dhe Facebook Dental Care One ose na telefononi tani në 067 50 22 333. Dental Care One, aty ku çdo buzëqeshje ka historinë e vet. Lobby Home komunikon ofertën më konkurruese të pllakave dhe laminatit. Laminat AC3 8 mm 6.5 euro metër katror. Laminat AC5 8 mm 7.9 euro. Pllaka duke filluar nga 6.5 euro metri katror. Pllaka 60 me 120 8.5 euro. Pllaka 100 me 100 10 euro. Deri më 11 tetor. Lobby Home, from the first style to your dream space. Ua, pa. Paska ulje te Porcelanosa. A më mirë se kështu fillojnë të gjithë tani. Hë, sa ulje ka? 20, 30? Deri në 80% ulje. 80%? Po hë se do të jetë për ndonjë pllakë të caktuar se kështu bëjnë këta sikur çfarë dhe 80% ulje për 80% të pllakave. 80% për kaq shumë modele? Merr çelësat e makinës dhe hajde nisemi shpejt. Ku, ku, shpejt? Qetësohu, showroomet ndodhen tek rruga Bylis, autostrada Tiranë-Durrës, kilometri 6 dhe rruga e Kosovarëve. Porcelanosa, pjesë e Primera Group. Nuk ke ku shkel më lirë. Po kërkoni vendin ideal për biznesin tuaj. Pjaca në Rolling Hills Liqeni, buzë liqenit të Farkës, është mundësia juaj më e mirë. Një zonë me potencial të lartë zhvillimi, e aksesueshme nga 4000 banorë të rezidencës dhe vizitorët në liqenin e Farkës. Standarde të larta sigurie dhe mirëmbajtje gjatë gjithë vitit. Investoni tani në destinacionin më të ri, Pjaca në Rolling Hills Liqeni. Për më shumë informacion vizitoni rhliqeni.al. Si kalove sot në shkollë, zemër? O ma, sot në shkollë u kënaqa. Në pushim luajtëm kush hidhet më lart nga shkalla e pestë. Pastaj luajtëm e ka kush e ka. Por në palestër, Liami rrëzoi koshin e basketbollit në tokë sepse u var aty. E më pas, një nga shoqet tona u rrëzua tek oborri i shkollës dhe vrau shumë këmbët. Siguroni nxënësit dhe studentët nga aksidentet për vetëm 500 lekë në vit. Alpsig, pjesë e Kastrati Group. Ku ishe zhdukur dje? Të kërkova gjithë ditën. Te Casa Italia, koleksioni i ri është thjesht wow. Pra, ndërkohë që unë mendoja për universitet, ti shikoje rroba të reja? Sakt. Para librave, filloj me rrobat. Koleksioni i ri në Casa Italia nuk pret. E po mirë, herën tjetër më merr me vete, që të mos humbasim asgjë. Deal, por gjithmonë unë nis me Casa Italia. Koleksioni i ri dhe vjeshta takohen për t'ju dhuruar stil dhe ngjyra. Casa Italia, destinacioni juaj ideal për t'u ndjerë unik çdo ditë. Vapa, djersë dhe aroma të pakëndshme. Ah. Por ka një zgjidhje për ju dhe gjithë familjen tuaj. Keto Z, shampo mjekësore 4 në 1, e cila trajton efektivisht infeksionet e lëkurës, zbokthin dhe aromat e pakëndshme nga djersitja. Keto Z, sillet në Shqipëri nga Mega Farm dhe e gjeni në çdo farmaci. Përdorni Keto Z për të gjithë familjen. Është koha të japësh një frymë të re shtëpisë tënde me Brunes. Zbulo super ofertat që do të japin çdo hapësire një pamje plot jetë. Set hidrosanitar dhe lavaman vetëm 165 euro. Pllaka 20 me 60 cm vetëm 6.7 euro. 40 me 40 cm 7 euro. 60 me 60 cm 7.5 euro dhe 60 me 120 cm 8.5 euro. Dhe parket laminat AC3 vetëm 6.5 euro. Gjithçka që të duhet për të kompletuar shtëpinë tënde në një vend të vetëm. Brunes, shtëpia që do, ofertat që duhen. Mix to Mix by DJ Aldo from Monday to Saturday at 1 on Radio 1. Radio 1, playing the music you love. Dëgjo, më duhet urgjentisht një pompë për ujitje edhe një korse bari. Po ku t'i gjej edhe me cilësi? Kërko Inda. Aty gjen gjithçka, nga vegla pune, makineri bujqësie, pajisje për blegtori, kopshtari e deri te ndërtimi. Të gjitha në një brand? Po, dhe me shpërndarje në të gjithë Shqipërinë, tek të gjithë distributorët zyrtar të Inda. Inda, cilësi dhe zgjidhje profesionale për çdo sektor pune. Inda, ne jemi kudo. Një Segafredo të lutem. Mmm, çfarë shikimi, çfarë arome. Një përkëdhelje në buzët e mia dhe shija që më prek zemrën. Ishte Barisi apo shija e kafes italiane? Segafredo Zanetti. Da una passione vera, il caffè più autentico. Që nga viti 2002, ne jemi këtu, duke pritur ëndërrimtarët, të palodhurit, ambiciozët, entuziastët. Studentët tanë nga Shqipëria e dhjetra shtete të botës janë tashmë një forcë transformuese kudo ku kanë shkuar. Falë dy diplomave, një shqiptare dhe një amerikane, të dhënë nga Empire State University, ne sjellim përvojën e Shteteve të Bashkuara në arsimin e lartë në Shqipëri. University of New York Tirana, edukojmë liderat e së ardhmes. Shpirti! Erdhe? Djali kërkon fruta të thata. I do palma si gjithmonë. Ka filluar të kërkojë qiqra në hell ai. U, sa mirë më kujtove. Qiqra dua dhe unë. Ai kërkon lajthi, bajame, kajsus. Të lutem zbrit drejt te marketi poshtë pallatit dhe na i merr. Domethënë qiqra, stika, bajame, kajsus. O palma, mos harro! Po po palma, palma. Fruta të thata Palma, një botë plot energji, kudo në Shqipëri. Me One Production Marketing ofrojmë menaxhim rrjetesh sociale, fushata të targetuara në Google, Facebook, krijim logoje, faqe web dhe shërbim muzikor online. Zgjidh partnerin që jep zë dhe formë biznesit tënd. One Production Marketing. Kontakt info at oneproductionmarketing.com dhe në numrin e telefonit 069 811 11. Po kërkoni vendin ideal për biznesin tuaj? Piazza në Rolling Hills Liqeni, buzë liqenit të Farkës, është mundësia juaj më e mirë. Një zonë me potencial të lartë zhvillimi, e aksesueshme nga 4000 banorë të rezidencës dhe vizitorët në liqenin e Farkës. Standarde të larta sigurie dhe mirëmbajtje gjatë gjithë vitit. Investoni tani në destinacionin më të ri. Piazza në Rolling Hills Liqeni. Për më shumë informacion vizitoni rhliqeni.al. Enjoy the trip with Radio 1. All around the world. Around the world. Millions of people are tuning in. Intrigued to know where club life will take them. Take them. Now. Let's get, let's get down, let's get down to business. The moment that you've been waiting for all week. Presenting the best of electronic music throughout the past two decades. Uniting dance lovers across the globe. Across the globe. This is Club Life by Tiesto. Hey, it's Tiesto, and you're listening to Radio 1 Albania. Catch new episode of Club Life right here on Radio 1 Albania.